Miq të dashur, tani është koha të jemi me intervistën e parë për ditën e sotme, ku të ftuar kam nën kolonelin dhe drejtorin e divizionit të komunikacionit rrugor në policinë e Kosovës, zotri Jeton Regjepi, i cili si zakonisht në kuadër të emisionit #gjesi gjithmonë jemi pranë qytetarëve, pranë atyre vëzitësve, të cilët duam t'i njoftojmë për shumicën e rregullave për gjithashtu edhe se sa të pajisur duhet të jenë sidomos gjatë sezonës zimrore dhe kujdesit të shtuar që duhet patjetër ta ketë secili shofer dhe që për të gjitha këshillat kryesore do të na flas zotri Regjepi. Mirëmëngjes dhe mirë se na erdhët. Mirëmëngjes, mirë se vini. Atëherë zotri Regjepi, na tregoni së pari aktivitetet që i ka policia e Kosovës sidomos gjatë kësaj sezone dimrore dhe se si çdo herë jeni pranë qytetarëve, pranë atyre shoferve që t'i njoftoni të paktën disa ditë më herët për rregullat, për pajisjet të cilat duhet t'i kenë. Edhe gjatë këtij sezoni, do thotë sikur se çdo muaj tjetër apo aktivitete të tjera që ka policia e Kosovës, është munduar që në aspektin policor të bëjnë gjitha përgatitjet e nevojshme dhe njoftimin e pjesëmarrjes në trafikun rrugor se çka duhet të jenë të përgatitur, do thotë mjetet e tyre për të qarkulluar në mënyrë të sigurt edhe gjatë këtyre muajve, sidomos kur kemë rreshje shiut, kur ka ngrica dhe kur ka borë. Fillimisht ne do të thotë përgatitëm urdhën operativ i cili parashet gjithë aktivitetet e policisë së Kosovës, njësive të saj varëse, duke filluar nga njësitë e trafikut, njësitë e stacioneve dhe njësitë tjera mbështetëse. Në këtë rast fillimisht ne me qenë se ky urdhër përgatitet shumë herët se sa pjesa kur fillon sezoni dimror. Kem njoftime do të thotë për pjesëmarrjen në trafikun rrugor, thotë që kanë kujdes të shtuar sidomos kur ka rreshje të shiut, me qenë se çdo herë kur fillojnë rreshjet e shiut kërkohet nga shoferët do të që të bëjnë një kujdes më të shtuar në trafikun rrugor, veçanti do të thotë mbajtjen e distancës së sigurisë mes mjeteve. Dhe kur në disa vende ose lokacione ose segmente rrugore ka dhe mjegull, është kërkesë dhe ka qenë kërkesë do të thotë që ata duhet të kenë kujdes me qenë se mjegulla shpeshherë paraqet edhe rrezik në trafikun rrugor dhe mund të ketë ndoshta edhe dhe një ndalje urgjente apo emergjente me qenë se dend krijon e tillë sa që nuk ka pamje të mjaftueshme për të drejtuar automjetin. Tjetrën do thotë aktiviteti tjetër ka qenë me masat e sigurisë, sidomos kur kemi bëjmë me distancën e sigurisë mes mjeteve që përputhet do thotë me kushtet e rrugës kur ka ngrica në rrugë, është kërkesë dhe ka qenë kërkesë do thotë që shoferët të marrin një distancë të sigurisë mes mjeteve, që të kenë mundësi dhe kohë dhe hapësirë do të thotë që të ndalin automjetin nëse një automjet para ti mund të ndalet befasisht apo për shkak problemeve të gjendjes së rrugës. Dhe masa të tjera ose këshilla të tjera kanë qenë kur shoferët duhet të bëjnë përgatitjet e fundit sa i përket do të thotë përgatitjes dhe hyrjes në sezonin dimror, ku sipas legjislacionit fuqi do të thotë tani konsiderohet sezoni dimror nga 15 nëntori, 15 mars do të thotë vitit të ardhshëm. Mirë, po kjo nuk e kofizon atë çmos në qoftë se kushtet e tilla do të thotë edhe mbas 15 marsit mund të jenë të tilla, do të thotë shoferët duhet të vazhdojnë me përdorimin e gomave të dimrit dhe mos paraqesin rrezik për vetë veten dhe pjesëmarrësit e tjerë në trafikun rrugor. Ju e thatë që keni dalë me njoftime, gjdoher jeni kështu dhe që edhe para datës 15 nëntorit i keni njoftu shoferët për këtë pjesë, por a ka filluar respektimi i shoferve për pajisjet dimrore? Po që se referohemi edhe viteve të kalume, mirë po dhe këti vite, do thotë shihet një, ta quajmë një kulturë, apo një ndryshim, do thotë edhe i shoferve në këtë drejtim. Me qenë se do thotë një kaluar, do thot besoj që të gjithë e dimë, kemi 100 pjesë e saj, janë munduar do thot që të blejnë disa guma të cila shfryzohen ndoshta 2 sezonet, mirë po tani mundësit janë pak më mirë dhe mirë se janë ashtu. Dhe do thot shoferët do thot përbëjnë me kohë zëvendësimin e gumave të verës me ato të dimrit. Dhe këtë vit do thot shihet ndoshta edhe nga terreni, shihet edhe nga ata që bëjnë ndrimin e gumave, ku kanë një numër të automjeteve para tyre lokaleve dhe ku qytetarët do thotë shkojnë për të bërë ndërimin e gomave do thotë nga ato të verës në goma të dimrit dhe kjo me qenë se edhe vetë prodhuesi do thotë tregon se cilat janë specifikat dhe përparësitë e gomave të dimrit jo vetëm kur ka borë, kur është do thotë kur janë temperatura do thotë nën minus
Dhe këto goma do thotë kanë mundësinë do thotë që të jenë më të përshtatshme qoftë për ngasje, qoftë për ndalje, por edhe kur kanë ta çojmë në nisje nga një vend ose lokacion qoftë me përcësi e kështu me radhë. Duke ditë që tash dy javë ka fillu kjo pjesë e sezonës dimrore, a janë shpërndarë gjatë këtyre dy javëve apo sa si kanë qenë shoferët, a kanë qenë të pajisur, a janë shpërndarë gjoba për mungesë këtyre pajisjeve në veturat e secili shofer? Fillimisht me hyrin do të thotë nga data 15 nëntor ne përveç shtimit të prezencës policore, do të kemë kërkuar edhe nga zyrtarët policor që fillimisht do të thotë ketë një kontakt ose bashkëbisedim me shoferët dhe mbas gjendjes në terren do të thotë veprohet në qoftë për njoftimin e tyre, qoftë për masat të cilat janë apo duhet të ndërmiren për shoferët të cilët dalin në rrugë dhe fillimisht do të thotë rrezikojnë jetën e tyre, në jetën ku rrezikojnë pjesëmarrësit e tjerë dhe mund të jenë ta quajmë shkaktar potencial për aksidente në trafikun rrugor. Kjo edhe vitet e kaluara, edhe këtë vit do thotë policia e Kosovës vazhdon do thotë të ndëshkojë dhe të largojë nga trafiku pjesëmarrësit të cilët nuk janë të përgatitur me mjetet e tyre për të çarkulluar në rrugë, qoftë mjetet e udhëtarëve apo mjetet e transportit të udhëtarëve dhe motrave. Duke ditë që gjatë javës që po lëm pas patëm rreshje të borës, si ishte gjendja në komunikacion? Çfarë ka ndodhur? Por fillimisht dita parë ishte më e vështirë, qoftë për mirëmbajtje, qoftë për çarkullim, meqenëse se do të thotë disa nga rrugët pat vënesa, sidomos në pasim, mirë po ne ishëm në kontakt vazhdueshëm, do të thotë qoftë në nivelin qendror me përgjegjësinë do të thotë nga Ministria e Mjedisit dhe Infrastrukturës, gjithsesi departamentin për kastër për menaxhimin e rrugëve dhe që është përgjegjës për menaxhimin ose komunikimin me kompanit të cilat kanë për obligimin bajtjen e gjatë sezonit të dimror. Po ashtu do thotë njësit tona të stacionave apo të njësive kanë qenë kontakt vazhdueshëm me komunat në rrugë në zonë urbane ose në qendra ose në rrugë lokale. Dhe po ashtu po thuaj se në gjitha këto problematikat të cilat policia i ka has ose ankesat që kemi pas nga qytetarë do thotë i kemi adresu bashkarisht dhe ministria apo përgjegjësit do thotë kanë vepruar sipas prioriteteve të tyre të cilat mund të ketë edhe ndarja e rrugëve në mirëmbajtje do thotë cilat janë në rangun e parë, dytë dhe ato të tretë kështu me radhë. Edhe pse ishte do thotë kishëm të rreshura, kishte edhe do thotë temperatura të ulta. Do thotë mbas një kohë të shkurtër po thuhet se gjitha rrugët ishin të kalueshme, përjashtimisht disa rrugë të cilat për shkak rruga Prishtinë-Pejkull, momentalisht apo ditët e para do të ishte ndaluar për çarkullimin e mjeteve të rënda, mirë po sot do thotë flasim kur edhe pjesa e do të thotë jashtë territorit të Republikës së Kosovës që lidh me malin e zi dhe ata kanë bërë veprimet e nevojshme dhe tani çarkullimi i mjeteve do thotë është i lirshëm gjitha rrugët. Mirë, zotri Regjipit na tregoni cilat pajisje patjetër duhet i ketë një veturë. Sa i përket pajisjeve edhe në këshillat e fundit që dhati kemi dhënë, besoj që edhe ju e pranuat më herët, përveç ndrimit të gomave do thotë që është obligative, do thotë ndrimi i gomave duhet të jetë nga gjitha mjetet, do thotë që të kenë gomat e dimrit sipas prodhuesit, të cilat parashihen M+S ose me ato simbolet të cilat do thotë i ka parapo prodhuesi. Pa tjetër, do thotë, është kërkesë, do thotë, për shoferët, që shoferët duhet të bëjnë edhe një përgatitje, ta çojnë madh përgjithshme të automjetit, sidomos duhet të kenë kujdes pjesës kur ka të bëjë me fshisat, mjetin e tyre, vajin, ndrimin e filterave, qoftë të arit, qoftë, do thotë, të klimës, apo kështu me ratë, cilët, do thotë, e lehtësojnë dhe e jepin një pamje më të mirë, do thotë, të shoferit. Në qoftë se kemë rasti kur ka ngrica dhe ka borë, është do thot obligimi i shoferit që ai duhet të bëjë një pastrim të automjetit të tjera të tij dhe pjesa do thot ballore, pjesa mbrapa dhe do thot anash apo ta çojmë të gjithë xhamat e automjeteve duhet të jenë të pastruar me qëllim që shoferit i krijohet një hapësirë, një pamje mjaftueshme për të parë pjesëmarrësin e tij në trafikun rrugor, nëse flasim për ndryrim shërita, për kyçin rrugë, por kur kemi edhe lëvizje të këmbësorëve. Do thot shoferi duhet të jetë përgatitur, do thot me mjetin e tij në para prakisht, para se ta merë, do të thotë një qasje në rrugë. Kjo është kërkesë e vazhdueshme dhe policia Kosovës, kur hasë në rastet e tila, kur në ndodhë, nga një herë, do të thotë, tash nuk kemë jo shpesh, rastë kur, do të thotë, një shofer pasron vetëm një pjesë, do të thotë, të gjomit të përparmen, a ndalua dhe largua dhe i saj bën një pasrim të pjesës
me qenë sa i rezikon spori vjetën dhe pjesëmarsin tjetë trafikën nuk urë. Po cilat janë gjobat të cilat për gjithata shoferët të cilat nuk i respektojnë këto regula? Nuk janë të pajisur? Sa i përket shoferëve, por edhe të qmi personave juridikë, janë gjobat të cilat janë paraparë me ligjin e rregullat të trafikut rrugor. Flasëm për shofer, do të është gjoba në 20 terën, që fësaj nuk ka përgatitje të nevojshme për sezonin dimror. Mirë por kjo nuk e përjashton në qofë se rruga është e tilë, apo se ka në bon rrugë, ka në grisa dhe automjet e tjera, do të thotë nuk është i përgatitur me zinxhirt, do të thotë edhe ka shenja të sinjalizimit të cilat rregojnë që duhet të jenë patjetër zinxhirt të vendosur në ato segmente rrugore. Nëse ka bllokim dhe ka pengesa në trafik, do thotë shoferët ose mjetet e tyre largohen nga trafiku, përveç xhobave do thotë japën rrugë alternative nëse ka mundësi, dhe sot bëhet një pastrim i asaj segmenti rrugor. Ndërsa sa i përket përgjegjësve të cilët lejojnë mjetet e tyre të dalin në rrugë pa përgatitje do thotë dimrore, është xhoba prej 150 euro dhe këta njëjtë do thotë veprohet edhe për raste të tilla kur ta quajmë shpesh, besoj që edhe keni pa, ku mjetet e transportit, kamion ose autobus, shpesh herë din të blokojnë në disa segmente rrugore me qenë se nuk i kanë të përgatitjet e nevojshme për të kaluat segment me qenë se ka ngrisë, apo mund të ketë edhe borë, për flasëm për fillimin e rreshjeve të borës, apo gjatë ditës që mund të ketë. Mirë, qëfar tjetër në ambet të ta informojmë publikon sa i përket pjesës e pajisjeve dimrore që duhet i ketë se cila vetur. Mungesa e tyre sigurisht janë ndoshta shkaktarët kryesor në komunikacion për shkak të aksidenteve që rrezikojnë, si që dhe thatë, jetën e tyre dhe jetën e të gjitha tjerëve qytetarë që janë në komunikacion. Ne po mundohemi do thotë që të sensibilizojnë gjithë pjesë marsin trafikën rrugor, veç në ati shoferët, që mos lejojnë që me mjetin e tyre të rrezikojnë vjetën dhe pjesë marsin të trafikën rrugor. Gjdo dalje në rrugë, duke mos vendosë ose mos pasur gomat e dimit, mos të kjenë pajisjet e nevojshme, do të të rezervë, pajisjet të të përqetës e zaftu mjetit, si të mos për sezonin dhimëror, po ashtu thamë duke mos pasruar të mjetin e ti, duke mos pasruar gjamat për parë, mos e apsirat për duke shumërit me atushme, a i një farfurme më tjetë dhe potencial për ndo një aksident qofë me veturën e tina ose me veturat tira në trafikën rrugor, me qenë se dhe thotë mënyra e drejtimit të aftëmjetit do tjetë shumë me problematike, mënyra ndalit do të shkakton shumë problem dhe mundësi të aqyjmë të vogla për të ndalë me gomat të verës. Po ashtu dhe thotë në qofë se kem rrugë me pjersi ose me gjatësi më të lartë dhe thotë të do një të qymë kodrë ose diçka që ati duhet të dalë është e pa mundur dhe me këtë mënyrë përflasëm dhe njerë që zdaftë të mjetit cilës është i përgatitur për sezonë dimrore ose për ngasi në kushtet të sezonë dimrore, a i mund të jetë edhe potencial dhe thotë për shkaktimin e aksidenteve dhe mënyra për të evituar dhe thotë pengesat për të parandalu ndo një aksident dhe tjenë shumë ma të voglja se so me një aftë të mjetit cilës dhe tjetë me gomat të dimit, me pajisje, me dukshmëri dhe një shoferi cilës dhe thotë mirë mund të manipuloj letë ose manevroj me aftëmjet në kushtet të dimrit, në kushtet kur ka lakshti, kur ka ngrica dhe kështu do thotë me radhë. Po flasëm për që shoferët duhet të jenë të dhe të të bindur që aftëmjet e tyre është i gatshëm për dalje në rrugë, sidomos kur kemë kushtet të tila. Mirë, zotri Regjepi nga tregoni edhe a ka rritje të numrit të zyrtarve policorë në trafik gjatë kësaj sezone? Si funksionat? Po kjo nënkupton të aqyjnë prezent shtume, jo me numër të policëve, me qenë se numëri policëve është ajtë që përrujmë edhe gjatë verës, mirë për ne në këto kushte dhe thëtë kombinumi mes njësive tona dhe kërkuhën prezent shtume, si do mos kur flasën për ditë e para, ju këni po që pëthuj se gjdo medium që ka paracit një kronikë sa përket sezonin dimronë, besoj që ka qenë një patrull e policisë, kanë qenë disa zyrtarë duke asistuar ose duke mbështetur të qytetarët dhe një të nkuon kanë kërkua dhe këshila ose kanë dhe në këshila për pjesë marë një trafikën rrugor që të kenë më pak dalje në trafikën rrugor si në mos kur ka reshje dhe dhe thëtë kompanit janë duke ponum me qenë se dhe thëtë se cili mund të kontribuojnë dhe thëtë që të parandalojmë aksidente dhe një të nkuon ju kryojmë mundësi të tjerve dhe të kryojmë detyrat pun të cilat janë të nevojshme dhe urgjente për atë periudhë fillestare.
Mirë. Kovet fundit po thuaj se në se cilën pjesë të qytetit ka kolona, sa është e vështirë kalimi i patrullave në ato kohë edhe në kolonë? Po zakonisht, jo vetëm për policinë, po kjo është një pengesë ndashtë edhe për lëvizjet normale të pjesëmarrjes të trafikut rrugor, normal që edhe për institucione do thotë të cilat kanë për qëllim dhënien e shërbimeve, jo vetëm policia, kemi zjarfikësit, kemi do thotë institucione të shëndetësisë, apo ndihmën e parë të cilat shpeshherë do thotë nga dalsojnë, dhe thot, arritje në lokacionin të cilën, dhe thot, janë thirë, ose janë duke dërguën një pacient, ose policia duke reagu me një ngjarje, normal që nuk janë të mira dhe për institucionet, dhe thot, e me gjinde që këto kolona dhe këto pengesa në trafikun rrugor. Mirë, po, besoj që mundësit dhe zhvillimi i institucioneve në këtë drejtim duhet të vazhdoj sa më shumë, dhe thot, ka që të mos disa zhvillimet fundit të cilat në farforme janë duke mundu që të letësën daljen nga Prishtina. Mirë po mendoj që edhe institucionit tjetër, dhe thotë Ministria për gjecet se përket menaxhimit rrugve, apo Ministria për infrastrukturë, sidomos në lokacionet ku të cilat ne kemë konsideruar që janë pengesë në trafik, të cilat kanë ngarkesë në trafik, duhet krijon kushte, do thotë qoftë me mbikalime, qoftë me ura, apo nënkalime, të cilat do thotë e lejojnë lëvizjen atyre mjete dhe njëtën ku nuk pengohen njëra me tjetërën, po ashtu edhe rritet siguria e këmësorve. Mirë, sa është numri i aksidenteve gjatë ditës për afërsisht në këto ditë tash dimri? Po në mesatarisht në 50 dhe 55 aksidente kemë mesatarisht në ditë, ku nën kupton që policia Kosovës menaxhon me gjitha llojet e aksidente, qoftë ato me dëme të vogla materiale, lëndime dhe me fatalitet. Mirë, po qoftë flasim për një ditë specifike kur ka rreshtje të shiut, kur ka borë apo diçka të ngjashme, do thotë ky numër din të rritet dhe shpeshherë edhe në raportimet tona ju shihni që shkon ndoshta numri mbi 70-80 ka pasur edhe mbi 100 aksidente rreth 24 orëve. Me qënë se jemi ishim të pytja fundit, shkojmë edhe me një këshil për gjithë shikuesit, për gjithë ata shofet që duhet të respektojnë në regullat e komunikacionit, kufizimin e shpejtësisë, të jenë të pajisur me këto pajisje në veturat e tyre, që me mbrojt vetën, me rujt vetën edhe se cilin qytetar tjetër. Ne edhe njerë apelujmë të gjithë shoferët këtë rast që të bëjnë përgaditjet e nevojshme se përket mjetit të tyre dhe njetin ku kërkohet që ata të kenë një vigilencë të shtuar në drejtimin e automjeteve si pas kushteve të rrugës, kërkohet të mbojnë një distancë të mjaftueshme dhe të sigurt në mes mjeteve dhe të përshtatin dhe të shpejtësinë me kushtet e rrugës. Njetin ku dhe të apelujme të pjesëmarrës e tjerë në trafikun si komësor, kenë kujdes dhe të shtumë ku kalojnë rrugën, dhe qëfar në mënyre dhe të kalojnë rrugën, me qenë se në qovë se flasën për rrugë ku nuk ka nënkalime ose mbikalime, ose ku nuk ka venkalim të këmësorve, të kejnë këndjes të shtura, po të shvizojnë samë afër që janë e moshme dhe të këto lokacione dhe të shvizojnë dhe të venkalimet, apo nënkalime dhe mbikalimet, me qenë se dhe të edhe dukshmëria dhe të jetë këtë kohë shumë e zvoglume se sa dete verës ose kushtet kërë janë normale, dhe si cili dhe të kontribuojnë, qovë në cilësi të shoferve, në cilësi të këmsorve, dhe Policia Kosovës edhe përdo institucionit tjera të qovë të Ministrisë, Komunat dhe Operatorët përgjes për mbivajtjet rrugët, dhe kryin dhe tyra dhe obligimet e cilat dhe të të kemë me qëllim që edhe këtë dit ose këta mujtë ose zonë dimrojt të kalujnë sa më mirë që është e mundur, se cili të prandalojmë dhe të ofrojmë siguri që të kemë sa më pak aksidente e qofë ato me fatalitet, lëndime dhe me dëmë materiale. Mirë, faleminderit shumë, zotri Regjepi, që ishit sot me ne dhe jeni vazhdimisht në emisionin ton që ta informoni publikun edhe që çdo herë bëni thirje për kujdes të shtuar në komunikacion, duke pas parasysh numrin e fundit si të aksidenteve, gjithashtu edhe shoferët që shumicën e herave nuk i respektojnë shenjat e komunikacionit e shumë shka tjetër. Faleminderit e jua. Faleminderit shumë.